Nuk e di, s'kam ndonjë informacion për kërstimin ndaj Zotit Basha. Partia Demokratike pretendon se po bëhet shantazh me ju, nga ju, duke thirrur në një takim sekret bodyguardin e Zotit Basha. Është i vërtetë ka ndodhur diçka? Do të pyesni Partinë Demokratike për lajme që prodhon Partia Demokratike. Nuk ka vërtetë. Besoj që tentojnë të prodhojnë një lajm në kushte pamundësie për të bërë lajme sot. Ka lajme tjera sot. Pra po thoni që nuk është e vërtetë kjo gjë. Edhe një herë për lajme që prodhon Partia Demokratike nuk komentoj unë. Pyesni atje dhe besoj do të japin përgjigje. Sigurisht që s'ka as i vërtetë.